Co bloku bretaš? O, mečet kompjuter, ma, ik, pa spodumelju, spodumelju mome. O, sebe pa blokoš. Šta me bobre daj. Spomuj mome što me čet kompjuter. Uf, šta me bo. Dojt me ble kompjuter tjetër. Me bo një pisi bil, veç pak qëm shoka të gjirofa. Gjirofa për zet. Okej. Blej me një her. Adresën. Okej. Paguaj në dorë. Okej, nice. Mirë jena. Okej, tash veç duhet me prit. Edhe kur vjen borësia me bo bill kompjuterin, kështu që GG, PC bill i ri. Nice, let's go baby. Yes! Të veç pak pagesën që urnoni? Në ndërët. Natën e mirë? Natën e mirë. Ok, të jam mirësa prapat me në video, ma në fund më në herë të sani, që ku është sani, edhe po, ma në fund në akartë ashtë me zi për presë me komplet... Shit, shit! Isha la sanë që ka bo. Hajgore, polisë në marrë në i komplet sanët, kjo është prasto, veç për video e kena maj që është. A me nëllë? A dhe ime. A dhe ime. Po normal, në live për më hamirë. Qitë e roaming për porë, se që unë këta këmë danë. Po dhe pëtina ma kjo në video, tash video e na. Okej, kështu që të jam po, që kjo është tash setup i shakena me bo. Po, kartela grafike GTX GeForce dhe me kë Nvidia's dhe shta me thonë Nvidia GTX 1066 GB është kjo. Qëtë kartel grafike ko me posë. Qëtu e kena një power supply që është 550 W edhe këto në këtu kena me pas. Këtu është motherboardi. Veç pak se Iran, më s'kone se mërë. Jo sens pas ka, thash më s'pëkone se mërë. Që kjo është motherboardi, motherboardi është i gigabajtit. Gigabajt B450M është S24. Jo, S2H koka, jo S24, S2H. Soketi dhe me ki power supply-t është ta më 4. Bona më dhe Ryzen, bona më dhe Athelion e këto Amama. DDR4 është qape di. Shaka me pas këtu interesant, motherboard. E to është i këtu e kena një SSD i Pantherës është Apcer, zdisha Amamin. Kjo është 120 GB. Aty poshtë e kena një hard disk, aje është veç pak sa është 500 giga është kjo, po këto një asë përmojmë se kjo është i vjetër, ajda se këtë fajlat me që i kom këtu, për që atën s'kom e përdor, ama zi që i shkom ja bo se këtu po du me instalu të ashtë Windowsin, këtu du me instalu Windowsin, aty së pëti të ashtu jo shamomin ato Windowsin me ekpi, aty që ta ma mimojt sanet, adin, dokumentat e këto sanet që shë mimojt ala aty. Ta është i vim të pjesa e preferume, okej, së është e preferume, po parëzit që në kartë, që 10 minuta që këshit është e unë në shpi, dhe me këvecë në kartë, që këshit ja dhe këtu, e kena HyperX Fury, asha me thonë, qa për di? Fury, okej, Fury, DDR4 është, 8 GB, 3000... Boni, di shka kërë. Është 3000 MHz, që zgaboj po, 3000 ose 3200 MHz është. Ta dhe shumë, në ashtë ta dhe shumë. E po zbon me të pru, për ndaj thash. Po, në ashtë ta dhe shumë. Po jo, shumë është. Po nuk e di, do të asistendit. Atër nësë nuk e di, asë të se di. Dhe me shqit i fort është, këtu e kena AMD 2600, AMD Ryzen 5 2600, 6 kora 12 reca, 3.9 GHz max boost, 3.4 GHz base, dhe me base-i është 3.4, boost dhe me kësha mujna mi bo me overclock është dhe rrin 3.9, që pi bjen me 3.9, s'ka lejt që su në lun, që ku është kjo farhamami, edhe po, shakot e kjo najtë sën tjetër zdi, e ka fanin,
nuk ka kartel grafike integrume si Intel-i qështë, ama s'kam nevoj kartel grafike integrume se e kom 10-16 qështë aty, tash jo e mos maja, pleqë aty. Keca në ti kom qaty, mos menoni që në paketa ka pas, najsen veç kom dash me bo qështu si fore, kishëm pijuja për den. Në fakt, paketa e shpras janë konë, për shatën këto s'pijuj, këto piruj si sët, në bo mi pas. Këtu e kena një case, case i është case, adim, plastik mo, plastik edhe gjom, kom qyt i shka me pas gjom edhe qmimi maj ullë dhe me kësha e kon, jo maj ullë, njopi mat ullë dhe shohu kon e kom zgjell, këtën edhe që, kërësore edhe kjo është i bukun, ama jo veç është qmimi ullë, po është puna se edhe pëm pëqenë mënyra këtu që shë ka si karbona, që apet i që shitu vëtë kësajna? Fiber karboni. Si fiber karboni, nuk është një me fiber karbon, po që ashtu... Si, që ashtu fa ndjenje, jep, këtu e ka LED-in, këtu mena ka LED-in. Dhe me që kjo është tamami shë e kena dhe... Ta shti, po e thërë më pesë, e thërë më pesë, këm shka me kalëzut. Ta shti janisim direkt me bo build njëra, kena me mor motherboardin, kena me qit motherboardin njërë më plastik për me instalu edhe procesorin e të hamama. Kështu që po, shkoj. Okej, ta shti djemë, që ku e kena... paketën, veç pak se po më dridhen, oh shit, kështu e prej vetën, po më dridhen durt, pe hapim, po du mu kalzu kishëm i fort, a pëdën kishëm spomanin mi prej këtë sena, ma prap se prap po më dridhen durt. Oh, baby! Veç pak, kusha momin e lezon që të sanë? Që onë e lezon? Po jës, përshka me lezu, veç pak, aaa, që ku o beba? Që ku o beba djemë, veç pa ka është tu po në kamerë? Që ku është beba, a më dhe rajzeni, që ku o, o edhe një stikere pas këmi, nice. Ku stikere? Ka dalë, ato na, ka dalë, piro, ka dalë. Që një stikere, rajzë përshënë atë. Veç pak, o, shumë paket e fort, o, qësa paket e fort, këtë zesë. Para me në, tanë kësa në në pekëshyri paketën, qa që lotë që jam. Që të në falë, ja. Veç pak, që tu është kuleri. Se s'papët. Që tu është kulleri. Fiza. Edhe po djemë që to kecanet janë ble me pi gjirofës. Kështu që e keni linkin e gjirofës me shku mi këshushe të sana dhe ju poshtë në description. Që ku është edhe fani. Aaaa! A pas ka e thermal paste ma doj, për shka kom ble e thermal paste të une? Okej, Okej, e që pak, here we go. Qa, që kjo me aeroplana, qa? Pashëm që prap me po e dhe, ajo në gjithë si në garancion o daj. Aaaa! Hello, mine baby! Okej, veç pak tash djemë ti qesim se në tonësh. Që tash ti këtu është një farsi pike një piramidësh. Tash të këtën duhemi me marë që kjo piramida e si gold që është. Veç pak tash të këthej. Zduna me ndëmtu këtën. Që? Si gold. A përshini që kjo anë është si piramid gold. Këtu është një piramid që aty duhuna me qitë tash. Kështu që, ajde, shkojmë. Veç pak, është piramida poshtë, po piramida poshtë është, veç pak hajde ta shofëm. Po, direkt hini, direkt ka hi, dhe me kështë tamam, me që hini direkt, kur gjës ka bo problem, është tamam, normal, adem. Ta është si që to shtrofat këtu duhëm i mi hek, këto janë për, jo që kjo e vogël koka, veç pak. Që to janë për fan, për me instalu fanin aty, dhe me këto veç duhëm i mi qelë. Veç pak, që ashtu? Qërë plastika dhe të tashu ka hek plastika. A dhe by the way është era e parë që jëmë të e bo build një PC, kështu që shpresoj që s'ka me bo nëj farë problemi ose që s'ka me prish nëj sen. Ose me shpërthy. Ose me shpërthy nëj sen, bo të keq me bo me shpërthy një shka. Ose me bo pahiri. Exambire. Njëra. Ta shti me që pas ka këtu që si far hamami, paste, zuna me që prap paste. Veç një sekund. Oke, ma mërmanja që është mirë. A, dhe më thonë puna këti është veç me ftof që së ndën e... Po, që kjo aje që një zhurë t'i bakë, këpi te vërërë të vërërë që bakë. Po që e kërësoja, bjerë nëse nuk ftofë, te nuk s'ka punë. Oke, unë nëllë videoja, procesorin e kina... Fuck me. Procesorin e kena instalu me suksesa dhe kullerin, ta shti duhemi me qelë ROM-in. Okej. Okej, që ku e kena ROM-in, HyperX-it. Prape kena një manual këtu edhe...
Stikir sa. Edhe tash ti e kena Stixin. Tash ti Stixin po do më instalo këtu direkt. Nuk po diam instalo këne ja këtu, ama këtu po më instalo nëse s'ka dar për Stix. Nuk ka ku me ditë far problemi. Veç tash sho veç një sekond. Ma merë manja që është mirë ta. Shtash e kena edhe procesorin instalum, edhe ROM-in instalum. Miro, këtu ka më ardhë grafika, në fund të qesim edhe grafikën. Okej, okay, Sambera, tash të shkojmë të shiti tjetër. Për qëtë shit që to hama ma dumi mi hek njëra. Edhe funit. Okej, okay, tash tive që qelim këton, që nice, këton e lëjmë tash t'i honë është kështu. Edhe po qëkri kena case-in, tash t'i njere kena me lidhë power supply-in të qëkri kena Exxon-in edhe Irvin-in. A, edhe që ku është PC-ja e vjetër, djam, që PC-ja e vjetër shit PC, ama që tash ku jena. Tash është koha për me lidhë power supply-in, shkojmë. Okej, okay, që veç pak focus. Okej, okay, që ku e kena power supply, dhe me kështu mrapa e kena power supply, piktushit kur gjo nuk vrejt power supply. Edhe tashti që adohemi me bo është që tu me lidh që tu mrapa, që kënena me lidh motherboardin. Kështu që shkojmë. Sombera, mas dy ore kena lidh. Një dy kobla janë tepër. Dy kobla s'pedi ku e kanë venin. Dy kobla dhe me kësi kena lidh. Që ku e kërte la grafike manual, procesori ke cane ti kena lidh. Mdo këtë SSD-ja poshtë që tu është edhe hard diski që tu poshtë. Ishala se që najer. Ishala tashti kure lidhim se që najer. Tashti vecani funit na kamet me qit pasqyrën këto. Okej, okay. Që djem ku e kena Da një bisha pisha me do bisha me do shisha. Ma usi në rova me lidhë dhe do sene pas në rumi lidhë. Veç pak, shaskom. Veç pak. A dull di shka në ekran jo? Jo, se ka në et. Mësë ta shasë ki lidhë se kam dhe. A lë shumë a dritën ta shofa po silët foni? Dritën shumë? Po dritën shumë a birë. Po pi silët. Silët bi foni, po ka drita që s'kam silët foni. Dyja power po shkallë. Okej, okay, tash Sombera ena tu e instalu Windowsin, që ku e kena kompjuterin, menzi e kom dreqmë se kom pas problem shumë, dikun 3-4 pasor jo mor me këton, ma në fund e kom dreq, që tash ku është kompjuteri, ama nuk e ka të farë gjomin edhe mropa, të farë sani nuk e ka atën, kena mi qitë ma vonë, tash ti veç pe presim formatin edhe ma mërmanja që ka më bo mirë tash, këshyrem që kjo video do të me dalë nesër, son të kom e hin live. A dhe këtu e kena Exxon-in me skalper. Po tjetër. A Ervini këtu? Ka lujt ketë. Po edhe këtu mrapa ka tela Ervini. Nice, jena bo ketë me tela këtë tash. Ketë. Edhe a i tërgove problemin që ki pas në ketë pinset. Po dhe me që to pinsat nalë shumë kom pas problem. Pi 4 shetë në 8 që to ne kom orë një konvertore dhe tash pëmban. Dhe me këtash gjithë shka është në regull. Êshtë fucking të instalu Windows-i. Tona kur të instaluat Windows-i. Këshyrim qyshte ka me punu kompjuteri, I guess. Jep. Okej, okay, djeme, reformatizum sanin.
This should be ready. E ndreqëm edhe tash është full kështu ready. Veç tash që ansini të e pa që ku është dhe me kë monitore, veç pak që u dhes, veç pak që shuj biro, shuj tash. Udhës kompjuteri, ja ku është the fucking shiti. Kem LGBT mod, kem tona veç ninjysh, veç pak që ninjysh, jo kuo. Ninjysh. Që ninjysh. Kaltërt. Kem telefon ngjyre këtu, telefon budallaki, edhe me këmena jashtë let. Çike bardha fort. Që tu është udhës kjo tash ti më instalu këtë sanet edhe po. GG's. Okej, okay, tashti e në testim të lojave. Kështu që po sombera, qyshin e të po dhe mek edhe në Fortnite edhe në Valorant më ka shkel 200 FPS. Këtu në live tashti nuk do këtë qatë shmirë se normal dje u kon live i por me qëtë kompitera dhe kom hi shpet e shpet. As nuk e kom optimizu Windowsin për loj. Dhe mek pa live stream më ka shku dikun 200, 190, 180, 170 FPS dhe rin 200 qatë ju lujke diku që i bjen bashkë FPS i mirë është, amo prapë se prapë në live që të une e kom bo FPS-in cap 121, se ma shumë se 121 s'kom nevoj, adin, ma shumë se 121 FPS-a s'kom nevoj, se monitorin e kom 60 Hz, apë den, qam duhet ma shumë FPS, veç me nze kompjuterin për palidhja, jo, hiq me nzejna ma mirë kompjuterin, edhe ingroj me 121 FPS. Kështu që po, bashkë më vjen mirë për shëtë investim shë e kombo. Po më pëlqen, jena të e shkel 200 FPS-ën, mission successfully succeeded. A qa me thonë? Mission completed, yeah! Po, ma në fund erdhë dhe kjo dita dhe po, tashti sombera pëdu mjë falimderu shumë. Falimderit shumë që ma kini mundësu me marrë qëtë kompjuter. Tashti për qëtë kompjuter kom punu 5 vjet jo munu për qëtë kompjuter, veç mereni me men. E i sholl asanet të tjera kena mi mri shumë a shpejt se sa këton, se këton tashti koktve funi dhe me këpi karantinës të knena. Ma kini ndryq jetën, ma kini ndryshu jetën. Nuk me di asë që shmi u falimderu, apetin dhe me këtë thjesht jam tu e jetu jetën në ondrave të mija tash për momentit. Së pëtë foli për qëtë kompjuter. Po thjesht që kom mujt që tëra me bo YouTube-ën si pun temen dhe me kë është fucking awesome, man. Adin, që kjo u konë dhe me këdrimi jam. Me jetu jetën, ose që me thonë, me pas YouTube-ën si pun dhe me kë. Që kjo u konë my life goal dhe ma në funde kena mri. Kështu që posë mbera... Falemderit shumë ketëve që a kini donatu, pimat vogli, derit e majmadhe, ketë që a kini donatu, i pari, dyti, treti, katërti, ketë, ta shpëdu mju përmen këtu me emna se nashta mos beharojnë, a ikone tona botë kishe ma, ma dhe musëm ke përmen e sene vene, kështu që thanks ketëve që a kini donatu, me youtubera, me shikus, me sombera, me ketë, falemderit shumë që ma kini... Po, deshta me thonë, falemderit shumë që ma keni mundësu që tonë, që ma keni mundësu me ble qëtë kompjuter, amo, kisha pas shëfta shte i këtu, mi u falimderu edhe gjirofës, gjirofa që na ka mundësu, edhe gjirofa edhe shikus na e ka mundësu qëtë kompjuter për me morë, kështu që thanks shumë edhe donatorve, amo edhe gjirofës. Jeni matë fortit, nuk përdi asë qysh mi u falimderu, kështu që po, shpresoj që të ardhmen kanë më ardhë dhe sanet e reja, ku me dit, nashta ma vëna duhet në i karike, najse nashtu, qa pedi. Këshyrim tashtë në të ardhmen që shta ka me ndodh, edhe po, linkin e gjirofës dhe me kënë se do një mi blek këto sanet dhe me kënë linkin e gjirofës e keni poshtë description, shkoni description, muni me po, mi po që të produkte. Kështu që thanks shumë donatorve, shikusve, edhe thanks shumë gjirafa, jeni matë fortit. Ta shti veç mingra bëthës me bo live streama, me bo video, edhe mos më nëllë. GG's, mdo këtë që edhe pak kanë më bo 9 mujë që si më nëllë që tarë me YouTube. Kështu që tëra kena marë YouTube-ën, seriosisht ma bo. Ka doni edhe do video tjera shumë qorta kanë me ardhë, kështu që shpresoj që kanë mi përqy ato video dhe shpresoj që kanë ardhë për krohja pionës juve krejt e une.
që më keni me më prekroh thjesht, zdi përshka e pështjela këton, kështu nuk pëdi. Shpresoj që keni me më prekroh alo. Kështu që po sombera, ju du shumë që ka që kepe që ti live streamit, që live stream për me nëj vetën. Okej, djem, adin që atë djem. Nëse pju vjen mirë tashti, ose nëse keni këshyr videon deri fund tashti, shkoni poshtë në komentoni, qa me komentu, komentoni poshtë Naruto, ama me 2 O. Edhe kush komenton Naruto me 2 O, ku me dit që e ka këshyr videon deri në fund, edhe ku mja po zemën komentin. Amo, amo, ju kisha luta dhe sombera, kush të priton me po share qëtë video, ajdi shola mena 2 dite me mujtë mi kalu 10.000 pas me të mi viewsa në qëtë video bot super. Kështu që sombera pres pri juve me po share qëtë video me call, kamos, Instagram, Facebook, ka doni, veç po një share. Kështu që po sëmbera, që ka që kepe që ti live streamit pra për thëmë. Kështu që po sëmbera, që ka që kepe që saj video, shpesoj që ka pëlqy kjo video, nëse ka pëlqy kjo video, mos nërë me bo like, komentoni, mendimin duaj për këtë video, nëse s'ma keni bo subscribe, shkoni direkt bo mani subscribe, shihemi në për live streama, shihemi në për video tjera, edhe ju du shumë sëmbera, bye bye.